Ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi ishte i pranishëm në Shkodër dhe kësaj realizoi një vizitë në ndërmarrjen fasone të biznesmenit të njohur Gjergj Leçeza. Klosi i bëri thirrje qytetarëve të drejtojnë zyrave të formimit profesional, pasi ka punë për ata që duan të punojnë. Klosi i nënvizoi se arsimi profesional duhet të bashkëpunojë ngushtë me biznesin në mënyrë që studentët të orientohen sipas kërkesave të tregut të punës. Ata punëtorë që kanë një nivel minimal kualifikimi, por dhe përpunojnë me kualifikim të lartë. Pra e që po vërejt gjithmonë më shumë, është kërkesa e përsëritur që arsimi profesional, shkollat tona profesionale, por dhe qendrat tona të formimit profesional, duhet të jenë në bashkëpunim më të madh me komunitetin e biznesit për të orientuar trajnimin e nxënësve dhe studentëve në raport me kërkesat e tregut të punës. Sa i takon shifrës alarmante të 100.000 shqiptarëve që kërkojnë punë në Gjermani, Klosi u shpreh se shteti në fjalë nuk kërkon emigrant ilegal, por vetëm ata që janë të kualifikuar në profesionet të caktuara. Ata kanë nevojë për punëtor të kualifikuar, por nuk kanë nevojë dhe Gjermania nuk pranon emigrant ilegal. Thirrja që ne vazhdojmë të bëjmë është që nëpërmjet arsimit personal, nëpërmjet kualifikimit, është një rrugë për të mundësuar në Gjermani apo në tregun evropian të punës, ku padyshim pagesat e larta, niveli i jetesës, kushtet e punës janë shumë më të mira se në Shqipëri. Por nëse punonjësit janë kualifikuar, dhe në Shqipëri mund gjehet punë, dhe në Shqipëri mund jetohet me punë të denjë. Emigrimi ilegal është me zero mundësi punësimi. Emigrimi nëpërmjet kurseve të kualifikimit dhe për punëtor të kualifikuar ka shanse shumë ndaja të realizohet. Biznesmeni i njohur Gjergj Leçeza vlersoi vëmendjen e qeverisë drejt formimit profesional, e i cili tashmë do t'i vlejë edhe biznesit privat. Shoh një prekupim dhe një bashkëpunim me të vërtetë konkret efektiv nërmjet biznesit dhe halkave të Ministrisë Punësimit dhe Çështjeve Sociale. Ministri është në të vetmit dhe nërmë kongulsit që menon dhe unë besoj që është e drejtë që formimi profesional duhet jetë ardhmja e rinis tonë. Ministri i Mirëqenies Sociale u kërkoi qytetarëve të cilët janë në kërkim të një pune t'i drejtohen bizneseve private pasi ka plot vende të lira. A i theksoj se qeveria do të vazhdoj të orientoj të rind drejt arsimit profesional dhe largë dëmbelizmit, duke mos pritur në këtë mënyrë shumën e vogël të ndimës ekonomike.